Pushuesit e shumë që kanë frekuentuar këtë ver plazhin e Durrësit, nuk kanë mundur të shpëtojnë infeksioneve dhe sëmundjeve të shkaktuara nga ujë ndotur dhe papastërtit për rreth. Dhjetra pacient paraqiten çdo ditë në spitalin rajonal të qytetit me infeksione të rrezikshme në lëkurë dhe pjesë të ndryshme të trupit. Fluska në trup, temperaturë, skuqe dhe irritimi lëkurës janë disa nga simptomat e këtyre infeksioneve. Më të ekspozuar janë kryesisht fëmijët dhe moshat e reja, të cilat tregojnë më pak kujdes gjatë plazhit. Duke qenë se Durrësi është zonë detare, që shtohet dhe numri i popullsisë edhe nga plazhistët edhe nga refugjatët që vinë, dhe kjo reflektohet edhe në vizitat tona dermatologjike që janë shtuar shumë. Ndër diagnoza që spikasin më shumë kanë të bëjnë ato që lidhen me infeksionet, sidomos te kalamajt e vegjel, kanë të bëjnë dhe diagnoza të tjera, si që është dermatitet solare nga ekspozimi i pakujdesshëm në diell. Autoritetet mjekësore shprehen se kurimi jo në kohë i këtyre infeksioneve mund të jetë me pasoja serioze për shëndetin e qytetarëve. Ata rekomandojnë shpërlarjen e trupit me ujë të pastër, si dhe përdorimin e peshqirëve në mënyrë që të shmanget kontakti drejt për drejt i lëkurës me rërën apo shezlongët. Disa prej plazheve në bregdetin e Durrësit janë klasifikuar me ndotjen më të lartë se normat e lejuara, fakt këtë ky që nuk ka penguar pushuesit të lahen në këto ujëra.